Andrei, și mă can bon punct, leam mă can bon. Leam. Hai mă să mă cheș. Ce buș, nisia. Păi că mi-a nis, mă-s-mă-s-mă gătă nisia, hajte pare, jam gătă, mi-a nis emisionet, gjerimit e emisionet, tem këtë nisia. Që ti emision? Ku di me drejtu ti emision? Që shmë zdi me drejtu unë emision? Unë po ta drejtoj komunikacionin në Nord-Krysht, në Katarond, kjere, s'ku di me drejtu emision, breshje, homër. Nime, mosëra lafit e komunikacioni marbur. I ka hëngër dreshi, shëpëken, i kanë shtrejtu dënimet, 130 euro ka bo dënimin. S'po ta merë markush dënimin 130 euro, falmi avon. Dreshi e hëngër, po shra zote, s'po shiten dënimet, unë shtek se des unë s'kam, thasht ta bëjë dhe në biznes, ta fitoj në i dinar. Kërë po më thë dazo e badze, sa jo ora ligosht, kam thë banë një mes që janë televiziv, thasht e shkujnë, kohën e fundet jam të shku shumë. Thash po a fu hohet kjo puna, shysh mërë thash hohet atë banë po, atë pisha tina thonë thaj gjitha valoni. Kore moj men të valoni thash shyrët e veta s'ka dit mi fri, sot aso po atë ka po pi emisionit. U thash, po shamanetin po. He, ajna gotja, po po në hozër jam vish me shku jam. Hajt po, normal një hem dirin tri, sukur zakonisht. Hajt vish me duar tërkitje, me duar tërkitje. Një, dy, tri. Mi më rama zonja hem zot një, të ndëruar mos afer... me duar tërkitje, me duar tërkitje. Pra, mi më ramra zonja, hem zot një, jeni me mu, me Mikel Bujën, me misionin Bardh Bujqile. Na e dim të tonë se shta shto dit e kina fitu pavarësin, edhe shto dit janë bo 30 dit qeverises, 100 ditore qeveris thashe. Po tashti, a ka punu shumë qeveria thashe, a ka punu pak, a s'ka punu hesh, më falni. Një zot një qitë din kur se dijet, po na për shqit zanot e kina fitu dy napolitankat, kësi, dreq, politonkat, dy politikaj tonë, zëtni, Ramush Haradinin dhe zëtni në Gjadosin, hodi buqa! Mi më marë në ullini, ullini. Mi më marë. Mi më marë edhe një herë. Mi më marë, veç pa, veç pak se ligamentit. A, po. E mas pare, shushin e të një vetën këtu në emision? Mirë, fajnderi, shumë mirë jam të një vetën, shumë special koka këtu, fajnderi të fërftesh. Mirë edhe unë, shumë cool, shumë nice, po Nina. Në kovë se nuk një të një vetën mirë, jo, vishë më ka zoni, i thojmë regjisë, janë shonë pak zoni ma tepër dhe një vetën ma mirë të një mision. E, më së po budalë, më se këmë mitë në zitë ti mytë. Fore e mirë, po maje për veti. Atër, mase pleshtë, normal janë matë vjetër së të rritë, normal kanë përparsima shumë, do të mi respektu. Atër pyqja po është për Ramush Haradinin. O, falimderit. Zëtë një Ramush Haradini. Shka menoni ju për qeverisin nishin ditore të hashem thashit? Shka një të menu ju? Që veqë minutë, farë që me folë, pi pakoj. Ndozë që kështu ka minerale kjo. Atë po së bomë. Apo me e pak. Hajt pini, hajt të posë bomë. Mojsh mojt tak dhej, vala jaja, mojsh mojt. Hajt të posë bomë. Gër. Nje, shush ban klokot, klokot. Pof shaharin. Et pof shaharin, posë bomë mirë, uj me tradit normal. Atë po, pyqe është, shka me nënë ju për qeverisë, nishin dytore, ta shim thashin. Shiko, në ratë farë e misionin të ujnë, vjen mirë, ndu këtë ashtë e misioni farë, ju, në s'ka vërë shanë. Në ratë farë, dhe tani që jam veni të regim popullor, shka më ka ndohë mu, do të të njarje, e jam, jam ma moti. Unë ishëm me bomen të, ma boni ilmija, tha, hadet jali jam, thash, ku e në malë. Edhe unë ishëm rrugës, dikur hec, dikur veja voj, thash, ilmin, nalu, thash, që du me t'kazu diqka. Tha, levre vur, thash, e ku shkojnë ma anena, tha, m'kazon. Ne që hec, e ma pete dikur veja voj, ilmivre, nalu, që vë du me t'kazu diqka, tha, shu, që fëna një shumari, tha, ku shkojnë ma tje, m'kazon. E mos me esgat, kur mritëm në malë atje, ma voni, tha, fol, tha, ta, shka ki ka du me më thonë, ton rrugën, thash, o vëri dhe, kesh ka du me thonë që e kom haru shakicën të shpia. Po du me thonë që kjo qeveria jo nështë hinë malë fa shakicës, mu ja delë, ashe që. Po thonë, së në delë, po, nëjë se nuk i dhije. Nuk ka shansë. Nëjë se, nëjë në televizion, nëjë kina punë të në, ju e kini zanatët e juja, nëjë se, e zëtë një daci. Por dërëni, në më falë, ku i kom skijat. Shushu skijat, po, hes mërë se bëllë kë shkijtë se thë në akullë sa e konë qeveri, ora ligë e hangat dhe nuk je këtu në Brezovic, të ju në emision të une. Zëtë një doci, shka menoni jo, ministrat aktual në Kosovë, a janë të punu sa dohet, a nuk janë të punu sa dohet, shka një të menu jo? Falemderit shumë në redhë parë për këtë pytje, për dalim prej këti, mu ma pak më shkujnë këto mesele për duore.
Edhe unë pajtona me zotri, me mendimin e zotri Haradinajt. Pse, shka tha? Zdia zvet, ty bëse gova vesh. Nejse, po. Po, po nuk mund të thiemi se qeveria jonë ose ministrat nuk po punojnë. Se kanë punu bëllë. Kanë bo villa, kanë bo telefona rëmin, kanë bo gjipa, tona i kanë bo. Bile, qka po më pëlqen kohëve të fundit, mësë shumë ti, po më pëlqen këj ligji që e kanë miratu në parlament, për mu martu mashkujt me mashkuj edhe femnat me femna. Që këj ligjë perfektër. Pse, shka po të me thonë, a ki kunder ti? Kunder? Po. Ku për din që i kumë blejt treja që, djej blejt a për të pëlqen? Ja, ka dole, zot një datë se nuk për mui mu kesh kuptu unë ti. E kam fjallin, e kena zhujt kundrën. E kam fjallin, se s'për mui mu kesh kuptu. Do me thonë ti nuk për pajtu, hësh me këtë zanat, apo? Ja, ja, nuk ka puna që s'për pajtu, po shporetavem. Jo bre, gjema. Me kuzhin, dishka? Gjema. Mikrovalin. Ja, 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 si që ftoft, që mon ftoft. Frigorifer. Ha, po frigohem. Se prej 120 deputetve, sa janë në parlament, mas 2 vite mos po bëhen 240, pra mos po shumohen. Edhe, hiq mos tuni që jo, që mund më bëtë 2 akupa, pse jo? Zëtët, për shush e ka njës me shto ligje kur se djetë, po nejse, ajo zanate atyne, nësë përzimin e të punë. Zëtë njëra më Haradinaj, na jena koshient, jena dëshmitar të asaj se zëtë një thashë që të punu gjithë sa të mujtë. I ka vendos do regla të reja, do sene të reja në për Ministrinë në për Qeveri. Shka me nënë ti për shto regla të reja se i ka bo zët një thashi? Shiko, në rafë farë duhet qek dy gjana që ka janë të rëndësishme që duhet mi qek dy regla, që do më zdo. E para është që e ka miratu dhe që e ka zvatu kë, që e ka syzat si të Harry Potterit bre. Së po t'jo vla se prej se e kom lanu në parlamentin më kërë si kom këqyrë. Aj që u konë po në vend këtina. Jakub Krasni që kam i ratu një regullë që është prezent parlamentin në Kosovë, sërë që e ka vë mikrofonin me eho. Qështë për më nënë me eho? Sikur ty në talavajgjive, se një ditë e thirë ke kryeministri në bëj ke zotri thaci, këtë në i del ke aqë, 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 aqë. E thirë ke masjani edhe me lihate të rëgullit, në i del ke kullit, kullit. Kullit me grefa jo, e smur pak. Ndërsa, regli tjetër që duhet më qek është që kryeministri ka vendosh që gjithë, ju ka jep ultimatum që gjithë qeveritarve në mëngjes, në drekë, por edhe në darkë, të hajnë kep edhe hudra. Pse? Në mënyrë që në gjatë kur t'jafin intervista fër shtyp, por edhe me qytetarët, mos t'ju vjen era korupcion, po t'ju vjen era kefe dhe hudra. Nejse, aja korupcion e kështo ashtu ka shqie të shqeqore, por nejse mërë bëhë mos mirë me kje zanot. Tash është koha mi falendëru, ata se na majnë gjallë, pra janë vlazni të në për Zvicër Gjermani. Shko me marketing, theme me pjesën e dytë emisionit, marketing. Mirë. E një me, kështu në të ju në emision një fërt, ju të dy pulli vdohi. E ka zonë e drejt, mësot e shku marketingit ashti, ka zonë e drejt, a ma shumë ki punu ti, a ma shumë ki punu ti. Soj një konë bashkë qeverisi, cili këni punu ma shumë? Unë. Ta shpi bjenë se unë kam punu ma shumë se ju. Jo, jo, ngëp, a ti buj, vishë mirë me vetë. Unë e normal, kuptohet. Që, mësë për budal. Unë në kështë e normalin për mi malë. Që është ka po vollë, që më spëtut, në. Në qatë, rrish ka po vollë, si sa kom punu unë, s'kini punu kur një 300 ditë që jam mahet men. Po është zërë. Po është kryve, që publika ku e. A po harën ti se kur i ke pas punt, mas ngushtit ku marrë në koalicion. Ha, po mire ko. Jo më kini marrë, mus me fakona i madhe juj, kur që më kishë marrë, harua që më shena ty në shumë. Deputet të ndë, më falni, publikin dhe rumë, kjo e diqka u ka bënë. Si kur për shembol dikush të hanë qorbën edhe të thëmë pjatën, mos u bëhë bukë për mësë, ej. Se bukë e fërë t'i ka dze fjallët, a mund është me aprek veshin? A mund është, a manet, hajtë të të fashit të një. Jo që aprek e fëja në zeri kretë. Hajtë të këshirë me. A vetu këtu, a vetu. Aprek e prek. A mund është ti me prek, a mund është ti me prek? Jo që preki për e kolli. O në gjatë, o në gjatë. Mësim shti që të kjo nërë shtu që e kapi që ta volin për kryta, thej, se ju me kari ka i një boj mund. Për zëti. Preke, preke në guzosh. Ki kujdes. O kjo me mfreka, kjo zguzon as gishtin ta volin me qitë, lemo me bërë. Skuzoj. A qete, fra. Që ta shë qes. A qete. Që, që. E shiti pa shama në
Ashtu a ka si të gishtin, a kjo buqër së të. Po ja, pranojmë gishtin e qyte, bravo që jem zu, të e nalë mikrofonin shvet, po qyte e dorën, gu. Po dhe dorën e qes. A, qyte. Qyte ashe qes, ha, qe. A, zotit, bravo, a, kjo buqër. Po, po, dorën, kështu, po, po, a, mund është me e prek, që është tonë së kërën e buqën, me prek, me prek. Aha, si, prek, po të nga pjathajnë e kra. Nuk gëzën. E, ka ardhë mërë e Carla del Ponte. What? Qatë, bre, ka! A, zotit vrapt, a, zotit vrapt, Jesus! A, bravo, ej, pëso me prek njën e qëtën kja ka lajosh, po a mund është mi ardhë dorën, bujës, a mund është mi ardhë dorën? Tut në jabë i pik, pik. Ha, apenin, apenin. Aj, moja, ma kështë dhe me gjithë. Vrapt, rëkni, rëkni se marketingu është halo, rëkni duhet, hajtë vishë të shuajtë të pojmë atmosferë, shtë vetë me vetit. Ja, këtë ju se ligamentit, me të majtën. A të shkua, a të shikus të tili shikus të ndërum, kësajme me pjesën. Një aplauz, një aplauz për mu. A shikus të tili shikus të ndërum, një aplauz për zëtin një gjatë docin, se na, i na morë vesh, unë e hemra mushën, mi bo, kam jertë më shëftë, zët një docin. Një doa të rëkikja, hajling. Bush, je konë, kam jertë më shëftë. Parim dyrit. Je mështë. He, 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 musë bubu dollë. Kur, shumë kam jertë më shëftë. Allah i letë me hini me një shqipëri me po marë gjëdore, no. Vëllohin ju të regu drejtë, bashkë kur ja theva dhe unë thasha botë, me a thy këti. Ha, për shëta prana. Në nishë pak, parën e që i rja matera. Qësh vloh kam jera më shëftë, që ko kam jera për pora, mu pas kone më shëftë, ishkone më shëftë dikun, po që ko? Ja, ja, ti nuk e kuptu se kjo është Amerikane, është këndit kamera, është anglesht është kjo, nuk e kuptojnë të beze. Këndit, smiling, smiling, më bënja me dorë. Ate pra shikuzë të li shikuzë të ndërumë, thamë, këthejme me pjesën e dytë emisionit, është fundi vishë e emisionit, po zakonisht, mësa firët e mi për fund të emisionit e knojnë ka një kongë, e nëse kishë pas mëndësime e knojnë dhe jo ka një kongë, Po mërë, po. Sa ma sensacionale për publiki, normal. Po, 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 falimderit shumë. Bashkë këtu prita që po delë, na kemi bo kohëve të fundit një kolaj me Rambun, ku personte për juve do tjetë premierë. Po, është e vërtit, do të të kjo kongi i kushtuat fikrish qeverishës gjotit thaci, edhe kjo që ka ke krejt, kam vjerëm shëftë, ma në fund të une ty në gjata asë gjemrën, të respektoj shumë, se na jena pozit. Falimderit. Edhe ajo është bon mu, do të të jena pozit. Zdel fjale më bura pozit. Oh, jena mësu gjithë mu konë pozit. Atër për mos me shumë agasë, i një të lakë mua dhe ju me konë pozit. Skina është e jona, po ju e kini me shra, mune me knu, me knu qatë kongë, se kini me knu nëse së përshpun. Vë nuk dalë pa ma pruk putën. Një të këmë? Shuhët, po veshëm e shuhën a delë për joshta, që shesat më sarëm e mshel emisionin ka doli, shura ligë të hëngët, në e shesat, ej, ej! Nuk shkoj une. Vjere atë modhënën, hajtë dhe pashtë. Hajtë, merët, haura ligë, kap. Qëta shë anisë frej fillimit? Falim dhe. Nishë janë frej qijë. Hajtë, pra, mune me dollë, s'kene është juja, normal, mune me dollë me kënukon. Hajtë dhe dhe. Atër, shikuzat të li shikuzat të ndërum, ishte kjo emisioni jem, emisioni barbushile, emisioni razë do tjetë kur më mërmenja mu se emisioni jem, kur të une, baj, po jo, mune me shkrujnë, 049, 10, 20, 30, me zgjedhë Mustafin e ashëm, dhe emisionin e ashëm, bashkë miru pofshim. Ti zhohesh nga gjumi, Tu i menu për kari këtane dhe prap Zotni të ndali mikrofonin Shki kujna mi thane Si shumë njetë të tjera ka zëdrejt Pram ke qa me lën Po vëllaj Qka kanë parlament Edin veç ti dac Of this, of this Vdese ma zban lumë për këtë qeveri Se ma mirë është konë kur im konë në dy Ma mirë është me shkum big brother me umë shëllim rana Se me ndë gju këtë qeveri plotë rana Ma mirë është me shkum big brother me umë shëllim rana Se me ndë gju këtë qeveri plotë rana Oh, no ta vjen nga dal I bëllë sytë e tu Dac Të ndëruar deputet Shkikujna me thonë Prap ka me pas gjedje Për këtë qeveri Kur ta morim na pushtetin Ata kan me shku shpe Of this, of this
A zëtë jo buxha konga jo ka dole mirë veç bë fort potutna, potutna se kur të hipni ju në qeveri herë do kur kam jo knuqshit konga ju ju përshtatet më fort. Atë shikosa të lë shikosa ndërru deri në emisionin e ardhshëm bashkë mirë pafshim. Mirë pafshim me nxjimin inshallah.